अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين जब मैं सहाबा हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के वाक़यात और रवायात बयान करता हूँ të punjarjet e sahabëve të Mesiut të Premtuar alayhis salam, atëherë familjarët e atyre e sahabëve pra gëzohen edhe më shkruajnë edhe më kërkojnë të lutem për ta që ata edhe pasardhësit e tyre ta mbrojnë këtë lidhshmëri që paraardhësit e tyre kanë pasur me Mesihun e Premtuar alayhi salatu wassalam. और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आशिक सादिक के दस्ते मुबारक पर बैत करने से मिला. Edhe Zoti në këtë mënyrë të na mundsojë që ne të jemi të lidhur me atë i cili sot është imami i kohës. मेरी हैरत की इंतहा हुई Por एक वाक़े पर जब मैंने सुना u çudita के बाद ऐसे भी për një ngjarje जो अपने बुजुर्गों पर ये kur mësova që ka edhe disa të tillë të cilët kanë pasur ose kanë keqkuptime ndaj para arsve të tyre, pra ndaj atyre që kanë qenë sahab të Mesihut të Premtuar alayhis salam, उन बुजुर्गों के सही हालात और वाक़यात ना जानने की वजह से पैदा हुए. këto keqkuptime ata kanë pasur për shkak se ata nuk njihnin mirë तो ऐसे ही गलतफहमी में ngjarjet ose jetëshkrimet e paraardhësve të tyre. Tani kur kam filluar ti rrëfej ato, के फलां बुजुर्ग atëherë रवायात बयान करके disa nga ato familje madje më shkruajnë dhe më thonë se duke përmendur ngjarjet e tyre, rrëfimet e tyre, खत्म कर दिया. ju वाक़यात बयान करना na keni sqaruar बाज़ खानदानों sepse ne kemi pasur rezerva edhe keqkuptime ndaj tyre, por tani ato janë larguar. में पैदा हो जाती हैं, उन्हें दूर करने का भी बायस बनता Pra, përmendja e këtyre rrëfimeve है और उनकी नस्लों को po bëhet e dobishme për ata njerëz të cilët kanë ndonjë keqkuptim për pararsit e tyre,
i ofron më shumë drejt xhamatit. Për këtë arsye edhe kalifi i 4 i Mesihut premtuar selam dikur kishte nisur ti përmente këto rafime dhe përveç kësaj është e nevojshme për ne edhe për njerëz për pasardhësit tanë që të lëvrojnë historinë e xhamatit gjithmonë. Tu dua të them edhe diçka tjetër që ata familjar të këtyre sahabëve të Mesihut premtuar selam që sot janë larguar nga xhamati, janë larguar ose për shkak të sjelljes së ndonjë organizatori të xhamatit, për shkak të sjelljes së keqe të ndonjë organizatori të xhamatit, ose për shkak të devijimit të tyre. Unë dua të them atyre që ata duhet të kenë durim, duhet të jenë të përmbajtur në vend që të devijohen nga sjellja e ndonjë individi. Ata duhet të tregohen të përmbajtur dhe të qëndrueshëm, edhe nuk duhet të lënë rrugën e të parëve, pra të ashabëve të Mesihut premtuar selam, të cilët kanë studiuar, të cilët e kanë hulumtuar shumë xhamatin, Mesihun e premtuar, edhe pastaj edhe përmes përvojave të tyre personale shpirtërore e përqafuan xhamatin, e përqafuan Mesihun e premtuar. Pra në këtë mënyrë ata nuk mund të jenë të gabuar, të parët, pra ashabët e Mesihut premtuar selam, ndërsa brezi i sotëm, i cili për shkak të ndikimit të shoqërisë largohet, ata mund të kenë gabim. Për këtë arsye, nëse ndodh ky fenomen, atëherë brezi i sotëm në rast të parë duhet i kërkojnë falje Zotit, duhet të tregohen të qëndrueshëm dhe duhet të luten edhe për ata njerëz të cilët bëhen shkas për devijimin të dikujt. Kështu që pasardhësit e ashabëve, ata pra po pra vetëm ata të cilët janë larguar nga xhamati, është një numër shumë i vogël, të cilët u devijuan, e humbën rrugën e drejtë. Ata duhet të kenë parasysh favorët e paraardhësve të tyre, të cilët me studim të thellë, me hulumtim të gjerë, jo vetëm që e pranuan Mesihun e premtuar dhe imamin e kohës, por edhe në gjakun e pasardhësve të tyre e futën besimin e vërtet ndaj Islamit, ndaj profetit, ndaj Mesihut të premtuar. Pas kësaj parthënie të vogël, edhe sot do të përmend disa rafime të ashabëve të Mesihut të premtuar selam. Rafimi i parë është nga Muhammed Fadil Sahibi, i biri i Nur Muhammed Sahibit, i cili thot: një natë pas namazit të yatsis, po bisedoja me Molvi Sultan Hamid Sahibi. Këta atëherë nuk kanë qenë Ahmedian. Pra ai vazhdon, thot: i thash Molvi Sahibit që ne në provincën tonë, në zonën tonë, kemi një njeri i cili deklaron të jetë Mesi i premtuar dhe Imam Mehdi. Nëse ai është njeri i vërtet, edhe ne
e nuk e njohim atë, atëherë çfarë do të jetë gjendja jonë? A nuk është mirë që ne të paktën të shkojmë dhe ta takojmë atë, ta shikojmë se çfarë njeriu është, që mos vallë që ne të privohemi nga pranimi i Mesiut të premtuar. Molvi sahibi, nga që ishte njeri i mirë, ai më njëherë ma pranoi kërkesën. Unë i thash, ma jep një fjalën që do të shkojmë. Ai tha se po, patjetër do të shkojmë. Pastaj ai u qua edhe unë rash për të fjetur. Pas pak kohe, në ëndër pash një shtëpi shumë të bukur, që kishte 4 dyert. Ballina e saj ishte në drejtim të jugut, në lindje të saj ishte një fushë e gjerë, ku ishin ulur një grup njerëzish me rroba të bardha, edhe të gjithë ishin të rrethuar, edhe ndoshta ishin pak më shumë se 100. Edhe unë gjendem ndër ta. Dhe pa pritmas, aty shfaqet një burr me fytyrë shumë të ndritur, po me rroba të bardha. Shkëlqimin e atij njeriu e kujtoj edhe sot. Edhe ai i drejtohet grupit dhe pastaj më tregon mua me gisht, duke thënë: Zoti të ka falur të gjitha mëkatet. Ndjeva në zemër që ai ishte profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pra, po në ëndër, thot, ndjeva këtë Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Menjëherë gjuha ime filloi të dërgonte selavate dhe u zgjova. Thot, isha kaq i kënaqur nga kjo ëndër që nuk më zuri gjumi. Fala tahajjudin edhe prisja me padurim që të agonte dita dhe t'ia tregoja Molvi sahibit këtë ëndër. Në mëngjes kur ai erdhi pas namazit të sabahut, t'ia tregova dhe ai më tha: "Je shumë fatlum." Hazrat Ghazali sahibi tregon: Mesiu premtuar Islam thoshte shpesh që për tabligh, pra për të përhapur mesazhin e fesë, mënyra më e dobishme është që t'ia tërheqim vëmendjen njerëzve, që ata pas yatsis, para se të flejnë, të marrin abdes të ri dhe të falin 2 nafile dhe të luten: O Zoti ynë, nëse ky xhamat është në rrugën e drejtë, atëherë na trego të vërtetën. Thot Asghali sahibi, duke shkuar për në Afrikën lindore në vitin 1900, kisha me vete edhe një shok të vjetër, i cili ishte edhe në punës imi, që quhe Nek Muhammed sahib, banues, i cili ishte banues i Sarai Alamgirit të provincës Gujarat. Duke i bërë dava, pra duke i bërë tabligh, atij ja tregova këtë mënyrë lutjeje. Ai e praktikoi dhe pa një natë në ëndër që ai ishte në shtëpinë e tij me babain e vet, edhe në dhomën që ishin ata ishte shumë e ndriquar, duke sikur po përhapte një val drite nga qielli, e cila e ndriqoi edhe shtëpinë e tyre. Pastaj shfaqet një njeri i shenjtë shumë i bukur, edhe babai i tij i thot: "Ky është Imam Mehdi." Të dy pastaj e takojnë, e përqafojnë, dhe pas kësaj pamje të bukur, ai zgjohet. Të nesërmën ai ma tregoi këtë ëndër dhe dëshiroi të antarsohej në xhamat. I shkrova Hazurit letrën e bejtit të tij dhe sot, me bekimin e Zotit, e gjithë familja e tij është ahmediane. Hazrat Master Mola Bakhsh sahibi, i biri i Umar Bakhsh sahibit, tregon: Kam qenë drejtor i medreses në Sanghoni, në rrethin Patiala, dhe në muajin gusht kisha pushime. Gjatë asaj kohe dëshirova të takoja Mesiun e premtuar në Kadian, dhe edhe pse djalin e kisha 2 vjeç edhe i ishin shfaqur puqra, të cilat vetëm po përkeqësoheshin, nuk e vrava mendjen për gjendjen e djalit, edhe u nisa për në Kadian. E takova
Mesiu i premtuar alayhis salam bëra bejt në dorën e tij dhe pas një muaji u ktheva në shtëpi. Djali ishte shumë i mirë. Gruaja më tha se ai u përmirësua sepse nuk e laja djalin më. Hazrat Qadi Muhammad Yusuf Sahibi thot: afërsisht në vitin 1898 kisha parë një ëndër që jam në një mal të lartë dhe qëndroj në drejtim të lindjes. I kam zgjatur të dyja duart. Në dorën e djathtë kam bërthamën e diellit që ishte shumë e ndritur dhe hënën në dorën e majt. Por hëna ishte 3 fut, domethënë 3 pëllum, lart nga dora. Nga lindja buronte një lum midis maleve. Aty kishte edhe një fushë të gjerë me gjelbrim. Më vonë e kuptova ëndrrën që mali kishte kuptimin e nderit dhe lartësisë. Dielli simbolizonte profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe hëna Mesihun e premtuar alaihi salam. Lumi simbolizonte dijet hyjnore, të cilat vinin nga lindja për ta vaditur edhe perëndimin. Me 3 fut, pra largësia e hënës nga dora, me 3 fut kuptohe që pas 3 vitesh do ta pranoja Mesihun e premtuar. Kështu që në vitin 1898 e kisha parë këtë ëndër dhe në 1901 e pranova xhamatin. Hazrat Sheikh Muhammad Afdal Sahibi, i cili ish komisar i Patiales, tregon: në vitin 1900 gjatë verës, unë bashkë me Dr. Hashmatullah Sahibin shkova në Kadian për të bërë bejt në dorën e Mesihut të premtuar alayhis salam. Në Kadian mbrita në kohën e akshamit, valigjen e lash në shtëpinë e mysafirëve dhe shkova në xhamin Mubarak për namazin, për të falur namaz. Hazrat Mirza Sahibi, pra Mesiu i premtuar, po vinte nga shtëpia e tij për namazin e akshamit. Për shkak se në xhami kishte errësirë dhe nuk e dallova mirë, Mesiu i premtuar mu duk shumë i shëndosh. Unë nga që kam jetuar në qytet, shejtani më futi në zemër. Pse mos të shëndoshet kur ha kaq shumë parat e njerëzve? Nauzubillah. Ndërkohë dëgjova edhe zërat e grave nga brenda, nga salla, nga pjesa e xhamis për gratë. Sërish shejtani më tha në zemër: si do të besosh në pastërtinë e tij? U futa në shumë mundime me nefsin tim. Vetëm në disa minuta isha bërë djers i tëri. Nefsi më tregonte gjërat nga më të këqijat për Mesiun e premtuar. Gjatë namazit bëra lutje: o Zot, nëse ky njeri është prej teje, atëherë unë të mos shkoj i humbur nga dera e tij. Por zemra ime nuk u pastrua. Pas namazit, kur u ktheva në dhomë, vendosa të mos bëja bejt në këtë gjendje. Nuk më kujtohet se a kam falur namazin e yatsis apo jo, ose nëse e kam falur atëherë ku. Rash në gjumë, në gjendje të trishtuar. Natën, rreth orës 2 apo 3, në ëndër një njeri më kapi grykën dhe më ngriti në këmbë. Ma shtrëngoi grykën kaq fort sa që gati të mbytesha dhe ai më pyeti: a nuk dike se çfarë personi është Mirzai, pra Mirza Sahibi? Ai është i tillë që kur nuk tha ndonjë fjalë të gënjeshtër. Edhe është krejtësisht i vërtet në deklaratën e tij. Kujdes nëse do të kujtosh diçka tjetër më tutje rreth tij. Pastaj ai më përplasi në krevat. Nga ankthi u zgjova menjëherë. Syt i kisha të përlotur. Gryka më dhimbte edhe tani, sikur me të vërtet më kishte shtrënguar dikush. Edhe pse e gjithë kjo ishte një ëndër, e pyeta zemrën time: a e dyshon më vërtetësinë e Mirza Sahibit? Jo as pak, mu përgjigj zemra. Në mëngjes, kur e pash Mirza Sahibin, mu duk si një ëngjëll që sapo erdhi prej qielli. Edhe në trup nuk ishte i shëndosh. Ishte aq tërheqës, saqë për çdo lëvizje të tij dëshiroje të flijoje. Kur Hazuri vinte para meje, në mënyrë të pakontrolluar më vinte për të qarë. Sikur Hazuri ishte i dashur dhe unë i koti i dashuruar. Me shumë gëzim e bëra betin dhe Zoti më shpëtoi nga kthetrat e shejtanit dhe sikur me zor më solli te pragu e Mesiut të premtuar, përndryshe asnjë gjë nuk mungonte për prishjen time.
Hazrat Qaimuddin sahibi tregon një herë në ëndër pash që namazin në xhamin e fshatit dhe po dilja njerëzit që ishin jashtë xhamisë më thonë po ka rënë një fatkeqësi e tillë që do të marr gjithë botën me vete. Edhe unë po e ndjeja që do të na përlaje ne të gjithëve ajo fatkeqësi. Është si një shkop i zi, një lloj, një gjallëz që po vjen drejt nesh. Edhe u them njerëzve, ku përmendni Zotin, përndryshe kjo gjallëz do të na hajë të gjithë neve. Ndërkohë ajo gjë më kapi gishtin. Thash edhe unë u mbarova. E pyeta atin se a je prej Zotit? Po tha. E pyeta Mirza sahibi, a është njëri i vërtet apo jo? Ai tha, po padyshim. Nëse ti nuk e beson, edhe ty do të ta ha. 3 herë dëgjova, Mirza sahibi është njëri i vërtet. Pastaj u zgjova. E pyeta nënën, kur bie xhumaja? Më tha pas nesër. Ditën e xumas shkova në Kadian dhe bëra bejt në durën e Mesihut i premtuar alayhis salam. Hazrat Allah Rakha sahibi, i biri i Amir Bash sahibit, tregon këta të dy pra babë bir ishin sahabë të Mesihut premtuar alayhis salam. Ai tregon një herë e pash në ëndër Mesihun e premtuar alayhis salam. Dhe duke parë vërtetësinë e tij shkova me një shokun tim në Kadian në ditët në një ditë të verës në xhamin Mubarak erdhi Mesiu premtuar alayhis salam dhe pas namazit një njeri dëshiroi shprehu dëshirën të recitonte një vjersh që kishte shkruar Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe ashabëve të tij. Mesiu premtuar alayhis salam e lejoi. Gjatë në vjersh ai kishte përmendur që Ebu Bekri radhiyallahu ta'ala anhu e mori profetin sallallahu alaihi wasallam në shpellën Thor në shpinën e tij. Mesiu premtuar alayhis salam e ndërpreu dhe e korrigjoi që jo nuk ndodhi ashtu, por Muhamedi sallallahu alaihi wasallam së bashku me Ebu Bekrin në këmbë kishin hyrur në shpellën Thor gjatë mërgimit drejt Medinës. Pas kësaj Hazuri e lejoi që poezia e tij të botohe. Hazrat Muhammad Fadil sahibi tregon, për shkak se kisha shumë dëshirë të bëja bejtin dhe kaq shumë ndryshimin e kisha krijuar në veten duke qëndruar pranë Mesihut premtuar alayhis salam që nuk mund të shpreh në fjalë. I kërkova kalifit të parë që ai t'i thoshte Mesihut premtuar alayhis salam që të më pranonte bejtin. Çdo mbrëmje pas namazit të akşamit, kalifi i parë i kërkonte Mesihut të premtuar që ai të më pranonte bejtin. Por çdo herë Hazuri thoshte nesër. Unë isha shumë i gëzuar, sikur ai që pret momentet e takimit me njeriu që do shumë. Qëndrova disa ditë, por çdo ditë kështu ndodhte. Përfundimisht mendova që bejtin e kam bërë në ëndër dhe duke menduar kështu pa marr lejen nga Mesiu premtuar alayhis salam u ktheva në vendin tim. Kur mbërita në shtëpi fillova të shqetësohesha shumë. Prap, pas një muaj, shkova në Kadian, edhe kur hyra në klinikën e kalifit të parë, ai më pa duke buzëqeshur dhe më tha, ai që largohet pa marrë leje nga imami i kohës, kështu sillet me ta. Pastaj e kuptova që pa i treguar imamit të kohës nuk është mirë të kthehesh. Pastaj e takova Mesiun e premtuar dhe nuk e kërkova më për bejtin. Dhe çdo ditë më forcohej zemra me besim. Më në fund, pas 22 ditësh, ditën e ente pas namazit të akşamit, Hazuri vetë më tha, Muhammed Fadil, bëni bejtin. E bëra bejtin me një herë. Kjo ngjarje ndodhi në fund të vitit 1899 ose në fillim. Akhwanda tregon
isha Hanafi हनफी था, në fillim, वहाबी हुआ, मगर इत्मीनान pastaj u bëra Wahabi, दिल में ख्वाहिश रहती थी कि खुदा por ताला nuk gjeta इमाम qetësinë. मेहदी को Zemra dëshironte fort që Zoti të dërgonte Imam Mehdiun dhe unë të bëhesha një ushtar i ushtrisë së tij. Një ditë në ëndër pash fytyrën e Mesiut të premtuar. हूबहू वही Shkova në Kadian बैत कर दी। dhe e vërtetova që ishte i njëjti njeri që kisha parë në ëndër. Bëra betin me njëherë. अपने वालिद साहब के बारे में बयान किया कि उनके बैत करने का वाकया Hazrat Hakim Abdurrahman sahibi tregon për babain e tij कि se यहाँ एक si मौलवी अलाउद्दीन ai e साहब kishte pranuar xhamatin. उनकी यहाँ करीब ही एक मस्जिद भी है। मेरे वालिद साहब उनके पास पढ़ा करते थे। एक दिन ईशा के वक्त वुजू करते करते Ai thoshte, वालिद साहब ने këtu ishte një hoxh, Molvi Alauddin sahibi, आजकल आसमान सितारे बहुत टूट ai kishte një xhami këtu pranë क्या वजह है? dhe babai im mësonte tek ai. मेहदी आने वाला है। Një natë आसमान पर उसकी आमद ata të dy ishin duke marrë abdes për namazin e yatsis. साहब ने फरमाया करते Babai im e pyeti, मैंने "Përse këto ditë po bien सुना yje और nga कहा, qielli?" जाकर बैत कर ली। Molvi sahibi tha se është koha e ardhjes së Imam Mehdiut. ठीक है, आपका क्या Po festohet edhe në qiell ardhja e tij. हो गए? Babai im thoshte, vetëm pas pak ditësh बात तो सच्ची për है, मगर हम dëgjova për Mesiun e premtuar dhe shkova në Kadian dhe bëra bejtin. I tregova Molvi sahibit kur u ktheva që unë tashmë e kam bërë bejtin. Çfarë mendoni ju? कि जिस रोज Pasi heshti për disa qaste, më tha, को मोबाइल अमृतसर में हुआ është e vërtet djalosh, por kemi hallin e bukës. Pra, kjo ishte përgjigja e hoxhës. मांगी हजरत मौलाना Hazrat Mia Rahim Bakhsh sahibi tregon, और वो बर्दाश्त न ditën kur u zhvillua mubahila, pra lutje duele, midis Mesiut të premtuar Islam dhe midis Abdul Haq Gaznaviut në Amritsar, देखकर ndër të pranishmit ishte edhe babai im. Ai thoshte, gjatë kohës kur Mesiu premtuar Islam bëri lutje जब यहाँ ट्वेंटी Maulana Nuruddin sahibit, që gjithashtu lutej bashkë me Mesiun e premtuar, i ra të fikët, कहा कि वो तो कोई sepse nuk arriti ta adhuronte, domethënë u lut aq shumë sa që humbi ndjenjat. मेरे Duke parë Mesiun e premtuar Islam, zemra më pohoi हजरत चौधरी रहमत खान që साहब बयान करते ky nuk mund të jetë njeri i botës, por është i qiellit. कि ख्वाब में Kështu që Hazrat Mia Rahim Bakhsh sahibi pra rafimtari tregon që babai im kur u kthye në vendlindje pas kësaj ngjarje, neve dhe gjithë njerëzve tregonte për ngjarjen dhe thoshte që janë njerëz shumë të veçantë, janë engjëll. Kështu që unë, babai im, xhaxhai im, madje i gjithë fisi im bëri bejtin. मुझसे कहा कि अब बैत कर लो। Hazrat Chaudhry Rahmat Khan sahibi tregon हजरत ngjarjen e tij. तशरीफ लाए हुए हैं। Thot, ngjarja ime e bejtit është ये सारी पार्टी që një herë pash në ëndër që kam dalë nga shtëpia dhe jashtë pash ने नमाज पढ़ाई kishte ardhur Mesiu premtuar Islam, bashkë me të ishin Chaudhry Mola Bakhsh Bhatti, Chaudhry Ghulam Husaini, Molvi Shamsuddini, Molvi Alif Dini, Molvi Inayatullahu, में इस तरह गाड़ी Rahmat Khani e tjera. Ata kishin ardhur nga pazari. Chaudhry Mola Bakhsh sahibi më tha, tani bëje bejtin edhe ti. Nuk mund të gjesh ndonjë kohë më të përshtatshme se sa kjo, sepse Hazuri vet ka ardhur këtu. Unë u bashkova me ta. Gjithë ne së pari shkuam tek pusi i Mola Bakhsh sahibit, pastaj erdhëm te pusi ynë. Atje Mesiu premtuar Islam udhëhoqi namazin. Pasi mbaroi namazi, unë u zgjova. Fytyra e bukur e Mesiut të premtuar Islam që kisha parë në ëndër, sikur më ishte gdhendur në zemër, sepse nuk e harroja kurrë. Të nesërmën mora ca para për rrugë dhe u nisa për në Kadian, bëra betin dhe qëndrova për dritit atje dhe u ktheva. के दलाइल से मैं यही समझता रहा कि ये कमजोर हैं। Në këtë mënyrë Allahu i lartësuar, sikur duke i kapur për dore, i ka sjell në xhamat njerëz të ndryshëm, duke u treguar ëndra. दिन ब दिन मोहब्बत बढ़ती गई और मेरी तबीयत पर गहरा असर होता गया। Hazrat Maulvi Muhammad Abdullah sahibi tregon, सिलसिला शुरू हो गया। kam lexuar librin Barahin e Ahmadiyya, pra librin e Mesiut premtuar, në vitin 1893. Libri më la mbres të thellë mua. Pastaj fillova të përqasja shkrimet e Mesiut të premtuar dhe me shkrimet e Maulvi Muhammad Hussein Betalvit. Argumentet e këtij të fundit më dukeshin shumë të dobta dhe ato nuk bënin asnjë efekt në shpirtin tim. Ndërsa argumentet e Mesiut të premtuar jo vetëm që ishin më të forta,
por më ndikonin thellë shpirtërisht. Dita ditës më shtohej dashuria ndaj tij dhe më krijua një mbresë e thellë në zemër. Hulumtimet nuk i ndala. Fillova të shikoja edhe ëndra. Në vitin 1897 pash në ëndër që Mesiu premtuar Islam është përballë meje. Unë jam në drejtim të lindjes. Hazrat Kalifi i dytë i Mesiut gjithashtu po qëndronte atje, ai qëndronte në të djathtën e Mesiut premtuar. Atëherë, në mendimin tim, Kalifi i dytë ishte 8 apo 9 vjeç, i vogël. Mesiu premtuar Islam e tregoi me gisht Kalifin e dytë, i cili tha: Ahmedi i mëparshëm ishte pejgamber pa pasur ndonjë mësues për të ndjekur. Ndërsa Ahmedi që është tani është pejgamber, por ndjek një mësues. Mesiu premtuar Islam e pyeti se kush është ai Ahmed. Ai më tha, ai tha me gisht, ju jeni ai Ahmed. Pas kësaj ëndre i shkrova letrën për betin Mesiu të premtuar Islam. Pas një farë kohe shkova në Kadian dhe e bëra betin edhe në dorën e Mesiut të premtuar Islam. Hazrat Nizamuddin Sahibi tregon: shumë njerëz vinin nga vende të largëta për t'ia përcjell Mesiut të premtuar selamin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Domethënë ajo që është në hadithin e profetit që kur ta shikoni Mehdiun jepjani selamin tim. Thot, por unë kujtoja atë vargun që është në gjuhën perse dhe që thot, nuk është ai i shenjtë, por më shumë njerëzit po e bëjnë të shenjtë. Pra, kujtoja sikur gjithë kjo nuk ishte e drejtë, nuk ishte e vërtetë, por njerëzit në fakt e mitizonin atë. Por përfundimisht, një ditë në xhamin Aksa të Kadianit, kur u luta shumë, me shumë emocione dhe të qarë, ju fliofsha Zotit tim të lartësuar, i cili më hapi një thesar një thesar së padukshmes në atë mënyrë që më duhet një letër të tërë që t'i shkruaj ato fjalë. Atëherë u qetësova dhe bëra betin dhe pranova Mesiun e premtuar Islam. Hazrat Sayyid Velayat Shah Sahibi tregon: në vitin 1897 mësoja në shkollën në qytetin Sialkot në vitin e 5. Në fillim banoja në konvikt, por më vonë, nga që u caktova mësues i disa nxënësve, mu dha një dhomë e veçantë për banim. Kisha dëgjuar për deklaratat e Mesiut të premtuar alayhis salam, por nga që ato nuk ishin sipas besimit tim tradicional, prandaj nuk e vrava shumë mendjen për hulumtimin e tyre. Përveç kësaj, njerëzit e tjerë i paraqesnin mësimet e Mesiut të premtuar në mënyrë kaq të gabuar, saqë i urreja deklaratat e Mesiut të premtuar alayhis salam. Pas disa ditësh, në qytet u përhap murtaja dhe njerëzit vdisnin me shumicë. Një ditë pash në pazar, kalonin shumë gjenaze të muslimanëve, ashtu edhe të hinduve. Të afërmit e tyre vetëm vajtonin. Kjo pamje e frikshme ma tërhoqi vëmendjen që murtaja është një sëmundje ngjitëse dhe ka mundësi që edhe mua të më kap. E nëse do të vdes, atëherë unë që jam kaq i kot, çfarë veprash të paraqes para Zotit? Lëri veprat e mira. As Kur'anin që kisha nisur në fëmijëri në xhamin e fshatit, nuk e mbaj mend sot. Thash me vete, mirë që jam i pari në klasën time, por në ahiret nuk do të më bëhet pyetja se sa nota ke marrë në anglisht dhe sa në matematik. U pendova kaq shumë nga këto mendime, saqë vendosa fort që Kur'anin famlar do ta studioj mirë prej dikujt që nga fillimi. Se pari vete e lexova Kur'anin, por nuk e besoja nëse e lexoja ashtu siç duhet apo jo. Pastaj mendova ta mësoja prej hoxhës së ndonjë xhamie. Por mendova se ai do të më thoshte kaq i rritur që je dhe nuk di ke as leximin e Kur'anit. Përfundimisht më ra ndërmend që duhet të shkoj diku ku jepet mësim për komentimin e Kuranit famlar, ku jo vetëm të dëgjoj recitimin e saktë të Kuranit, por gjithashtu edhe ti di kuptimet e tij. Pyeta njerëzit që ishin përreth, që jetonin përreth. U njoftova që përveç xhamisë së Ahmedianëve, në asnjë vend nuk zhvillohe mësim për komentimin e Kuranit. Thash me vete, mirë, vetëm do ta dëgjoj Kuranin famlar dhe nuk do t'ja vë veshin besimeve të tyre.
Kur po shkoja atje, më ndaloi Aga sahibi duke thënë, nëse shkon atje, ti patjetër do të bëhesh Ahmedian. I thash të më besonte që nuk po shkoja për të bërë Ahmedian, por shkoj vetëm për të dëgjuar Kur'anin famlar. Ai nuk më la. Por ditën tjetër, pa njoftuar dikë, mbrita në xhamin e xhamatit Ahmedia. I ndjeri Hazrat Mir Hamid Shah sahibi jepte mësimin e Kur'anit ato ditë. Unë fillova të shkoja çdo ditë, pa bërë asnjë mungesë, dhe dëgjova vetëm thesare dijesh dhe urtësish. Sa herë që vinte Hazrat Abdul Karim sahibi nga Kadiani për të dhënë mësimin e Kur'anit, për ta dëgjuar atë vinte edhe hoxha jon Ahmedian. Edhe pse mua deri tani asnjë njeri nuk më kishte bërë tablig, por vetëm duke dëgjuar komentimin e Kur'anit më ishin larguar të gjitha dyshimet dhe kuptova që të gjitha akuzat që i ngrihen xhamatit Ahmedia nga të tjerët janë të pa baza dhe nuk janë as pak të vërteta. Përfundimisht i shkrova letrën e bejtit Mesihut të premtuar alayhis salam. Pas disa ditësh më erdhi përgjigjja e tij që ma pranoi bejtin dhe kështu fatmirësisht e përqafova xhamatin Ahmedia. Vetëm për të treguar bekimin e Zotit dua të them që Zoti më krijoi në një familje fisnike. Më mësoi një profesion fisnik që është mjekësia. Shumicën e lutjeve që kam bërë mi pranoi. Më përmbushi të gjitha dëshirat, më dha bukë, më dha fëmijë dhe mbi të gjitha bekimin më të madh që Zoti i lartësuar më dhuroi është pikërisht njohja e të dërguarit të ditëve të vona, pra të Mesihut të premtuar alayhis salam, duke pranuar të cilin jam bërë Ahmedian. Aga sahibi mirë kishte thënë, po shkove atje do të bëhesh Ahmedian. Por për këtë e falenderoj Zotin, sepse e gjeta rrugën e drejtë. Këto ishin disa ngjarje që ju tregova nga ashabët e Mesihut të premtuar alayhis salam. Tani dua të tregoj edhe një gjë. Këto ditë për shkak se xhamati vazhdon të përparojë, të bëj hapa të mëdhenj drejt përparimit, kundërshtarët që nuk durojnë dot duke parë përparimin e xhamatit, po bëjnë veprime të ndryshme për ta njollosur këtë xhamat të bekuar. Për këtë arsye ne duhet të lutemi shumë për mbrojtjen e xhamatit. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. O Zot, vetëm ty të kërkojmë mbrojtje nga këta ziliqarët. Rabbana afrigh alayna sabran wa thabbit aqdamana wansurna alal qawmil kafirin. O Zot, na mundso durimin dhe na forco këmbët dhe na mbaj në rrugën e drejtë. Ditët e fundit një dashakeq bëri një përpjekje të tillë për ta njolluar xhamatin. Kishte hapur një account në Facebook dhe atje kishte postuar fotografinë e Mesihut të premtuar alayhis salam bashkë me fotografinë e udhëheqësit shpirtëror të sikëve dhe duke lavdëruar Mesihun e premtuar, gjithashtu e shkroi fjalë të ndyra fyese ndaj udhëheqësit shpirtëror të sikëve. Qëllimi sigurisht padyshim ishte për të krijuar sherr midis ahmedianëve dhe sikëve, të cilët jetojnë në Kadian, pra në Punjab, që është qendra e xhamatit, ku është qendra e xhamatit. Dhe aq më keq ndodhi që një gazetë në Punjab e botoi këtë si lajm edhe i botoi fjalët e atij të panjohuri Dashakeqi në gazetën e tij. Por alhamdulillah liderët e sikëve u treguan të drejtë, të cilët e dinë shumë mirë që ne sa shumë i respektojnë udhëheqësit.
ata shkruan letra në qendrës së xhamatit duke thënë që jemi të bindur që kjo ka qenë një përpjekje e dështuar e një dashakeqi i cili dëshironte të fuste armiqësinë midis nesh. जमात अहमदिया का तो हमेशा ही मौक़िफ़ रहा है कि कभी किसी के जज्बात से न खेला जाए और मजहबी रहनुमा तो pra edhe ata edhe udhëheqësit e xhamatit kanë kërkuar shtetit që ta zbardhë këtë ngjarje, që ta gjej autorin e këtyre veprimeve të poshtra. लिटरेचर में है जिसके बारे में खुलकर हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम Xhamati, siç e kemi treguar edhe 2-3 javë të kaluara, xhamati ndjek mësimin e Kuranit, që jo vetëm udhëheqësit shpirtëror, por edhe idhujt e të tjerëve nuk i shajnë sipas Kuranit. हज़रत बाबा नानक Por ai njeri pra dashakeq ndoqi një mënyrë dredharake duke lavdëruar në njërin anë Mesiun e premtuar, por lavdërimi nga ai ndaj Mesiut premtuar Islam nuk ishte për shkak se ai e donte atë, por për ta mbështetur edhe poshtrimin që do ta bënte atë Baba Nanak sahibit, pra të udhëheqësit të sikëve, udhëheqësit shpirtëror të sikëve. Ky ishte qëllimi i tij. Pra në njërin anë hiqe sikur ishte Ahmedian, edhe në anën tjetër e fyente udhëheqësin shpirtëror të sikëve, Baba Nanak sahibin. Mesiu premtuar Islam në librat e tij e ka lavdëruar shumë Baba Nanak sahibin. कि अगर हम उसका शुक्र ना करें Ai तो बिलाशुबा në një vend thot ठहरेंगे që ne duhet të pranojmë që Baba sahibi, Nanak sahibi अपने काम ka ardhur në një kohë kur gjithë ande ishte errësirë, edhe ai u pastrua prej Zotit, edhe ai i tregoi njerëzve të kësaj zone rrugën e drejtë. फिर आप फरमाते हैं एक जगह कि हमारा इंसाफ हमें इस बात के लिए मजबूर करता है कि हम इकरार करें Edhe pastaj ai tregoi që puna e Baba Nanak sahibit është e njëjtë si puna e gjithë atyre besimtarëve ose njerëzve të shenjtë që tregojnë njerëzve rrugën e Zotit. मैं सिख Pra साहिबों से इस बात में इत्तेफाक रखता हूँ कि बाबा नानक साहिब दर हकीकत खुदा ताला në një vend Mesiu premtuar Islam thot që Baba Nanak sahibi ishte ndër ata të cilët Zoti vetë me dorën e tij i tërheq drejt dritës. दर हकीकत खुदा के मकबूल बंदों में से थे और उन लोगों में से थे Dhe thot Baba Nanak sahibi në të vërtetë ishte njëri ndër robrit e Zotit, किए जाते हैं robrit e pranuar të Zotit. शरीर और कमीना समझता हूँ जो ऐसे बाबरकत लोगों की को तौहीन और नापाकी के Dhe अल्फाज से याद करें ishte ndër ata राजा रामचंद्र tek të cilët zbresin bekimet e Zotit. जी महाराज सारे खुदा ताला की तरफ से भेजे गए Unë, Mesiu premtuar Islam thot, unë i kujtoje dashakeq dhe njerëz të fëlliqur, të gjithë ata të cilët खिलाने की गरज से किया सब कुछ i urrejnë njerëzit e Zotit, njerëzit ata njerëz të cilët tregojnë rrugën e और हकीकत भी यही है जैसा कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के इक़्तिबासात से ज़ाहिर होता Pra, u sqarua mjaft mirë që kjo përpjekje e dështuar ka qenë vetëm për të krijuar një sherr midis Ahmedianëve dhe midis sikëve të Punjabit. है हर किस्म के फसाद और शर से कादियान के अहमदियों को भी और उसके माहौल को भी Dhe ne sqarojmë edhe sot madje Mesiu premtuar Islam vazhdimisht ka sqaruar në librat e tij, edhe sikët, pra besimtarët sikh dinë shumë mirë që xhamati Ahmedia ka një respekt shumë të madh ndaj Baba Nanak sahibit. इसमें पहला जनाजा है मुकर्रम अब्दुल रज़ाक भट्ट साहब का Tani जो 6 अक्टूबर 2012 को dua të përmend 65 साल edhe में वफात पा गए इन्ना लिल्लाहि व इन्ना disa njerëz që ndruan jetë ditët e fundit, आप मूसी थे और dhe pastaj do të udhëheq namazin e gjenazës së tyre pas namazit të xumas. Së pari
Abdur Razak Bhatt sahibi, I cili ndroi jetë në 6 tetor të këtij viti në moshën 65 vjeçare. Ka qenë misionari I xhamatit, kishte bërë edhe vasiat, pra kishte dedikuar një të dhjetën e të ardhurave të tij për xhamatin. Për shkak të përdorimit të një ilaçi të gabuar, ai u smur nga zemra edhe e ndroi jetë. Babai I tij ishte nga Gujarati. जब इन्होंने बैत की तो उनकी अहलिया इनको छोड़ के चली गई. उस वक्त उनकी एक गैर अहमदी सहेली ने उनसे पूछा, I cili ishte shumë I përpikt në namaz, njihe aq shumë e kishte lidhje me xhamin që e njihe si hoxh në zonën e tij. Kishte pranuar xhamatin në vitin, pra babai I tij kishte pranuar xhamatin në vitin 1930. Dhe atëherë gruaja e tij, pra nëna e misionarit, e la të shoqin pasi e kishte pranuar xhamatin, sepse ajo ishte jo ahmediane. Njëherë shoqja e gruas së tij pyeti, ish burri yt e ka lënë edhe namazet pasi u bë ahmedian? Ajo tha jo, tani falet më shumë se përpara. Ajo e pyeti, atëherë si u bë qafir ai? Në këtë mënyrë ajo reflektoi dhe u kthye te burri I saj, pra ishte sinqert. Abdur Razak sahibi, pra misionari që ndroi jetë, përfundoi fakultetin e xhamatit në vitin 1971 dhe shërbeu në vende të ndryshme të Pakistanit si misionar. Pastaj në vitin 75 u caktua në Gan, pra në Gan të Afrikës. Nga viti 79 deri 89 ka shërbyer si drejtori I shkollës së xhamatit në Gan. Në 89-ën u kthye në Pakistan dhe shërbeu përsëri si misionar për ahmedian të rinj, pra të sapo antarësuar. Ka qenë antar I komitetit të xhamatit për reformim, ishte shumë I suksesshëm, kishte një mënyrë të veçantë të shpjeguarit. Kunati I tij, Mubarak Tahir sahibi, sekretari I zyrës Nusret Jahan, shkruan: Kur erdhi propozimi I martesës të ndjerit për motrën time, atëherë babai im u këshillua me një misionar dhe pyeti se si është djali në terren. Ai oficeri tha se shumë mirë po punon dhe raportet e tij janë të kënaqshme. Vetëm në bazë të këtij raporti të atij oficeri, babai ra dakord për martesën e vajzës së tij. Edhe gjatë punës, siç e kam vënë re edhe unë, sepse kam qëndruar me të në Gan, punonte me votmohim të atill që pak kush nga misionarët punojnë në këtë mënyrë. Me bashkëshorten dhe me familjet sille si shok. Çdo të premte I ftonte të gjitha vajzat në shtëpi për darkë dhe bashkë me to ndiqte fjalimin e gjumas të kalifit drejt për drejt. Ai I shërbeu shumë edhe nënës së tij, edhe meritën e sukseseve të tij ja atribonte nënës së tij. Gjithmonë I këshillonte fëmijët për namazet dhe për lutjet. Gjithmonë tregonte dashuri ndaj tyre. Kishte 5 apo 6 vajza. Kur vinin propozime për martesat e tyre dhe mendonte të pranonte dikë, edhe kur të tjerët e pyesnin se si kërkojnë, si është djali, pra dhëndri, ai u thoshte falet rregullisht dhe jep kontribut. Edhe këto janë të mjaftueshme për mua. Këtu ka mësim për gjithë ata që kërkojnë pasuri dhe gjëra të tjera materiale për martesa. Ai thoshte, nëse Zoti ka shkruar pasuri në fatin e vajzës sime, ajo I vjen vetë. Nëse nuk është shkruar në fat, atëherë ka shumë raste që vajzat edhe boshatisin shtëpit. Ai kishte dashuri të madhe edhe ndaj kalifatit. Djali I tij për një arsye u përjashtua nga sistemi I xhamatit. Ai nuk foli me të deri nuk është falur nga xhamati. Thoshte që nëse kalifi I kohës është I pakënaqur me dikë, atëherë unë si mund të flas me të. Edhe këtu në Angli erdhi në vitin 2009, gjatë asaj kohe djali I tij ishte dënuar. As me shenjë nuk më ka shprehur ndonjëherë që ta falja djalin e tij ose të shqyrtoja edhe një herë a ka qenë I drejtë vendimi apo jo.
Më tha vetëm që të lutem për djalin e tij që Zoti i dhënë mend. Ai gjithmonë ka respektuar sistemin e xhamatit. Dhe këtë mësim u ala edhe fëmijëve. Si që tregova, fjalimet e kalifit i dëgjonte me shumë vëmendje. Në shtëpi, nëse ndonjë fëmijë bënte zhurmë gjatë fjalimit, tregohej shumë i pakënaqur. Edhe gjatë sëmundjes nuk merrte leje. Edhe kur smure nuk merrte leje. Kur dikush i thoshte të merrte leje, i thoshte do të bëhem mirë sapo të shkoj në zyrë. Gjatë pushimeve, kur fëmijët i kërkonin t'i qonte diku për pushime, u kërkonte ndjes duke thënë se gjithë jeta ime është e dedikuar për xhamat. Padyshim, kjo thënie e tij nuk ishte sipërfaqësore. Ai çdo çast të jetës së tij praktikisht i kushtoi xhamatit. Si që tregova që kam jetuar me të në Afrikë, gjendja atëherë ka qenë shumë e dobët, jo si sot. Ishim shumë ngushtë, por ai e kaloi jetën me shumë gëzim edhe atje. Smure shpesh e zinte malaria. Shtrohej në spital, por çdo herë kur e merrte veten, me prisë të tij, njerëzit edhe në Afrikë e donin shumë. Edhe unë kur shkova atje, atëherë ai ka qenë misionar, hollësisht më tregoi gjërat dhe më udhëzoi si të vazhdoja punën time atje. Zoti i tregoft mëshirë, i dhënt bekime të tij dhe i dhuroft status në grupin e të pëlqyerve të tij. U dhënt durim dhe kuraj edhe bashkëshortes dhe fëmijëve të tij. Një vajzë është e martuar me një misionar që shërben në Sierra Leone, që nuk mori dot pjesë në gjenazën e babait. Zoti të gjithë këtyre u dhënt durim. Gjenazja e dytë është e Fehmida Munir sahebës, e cila ishte doktoresh edhe qëndroi jetë në moshën 75 vjeçare më 8 tetor të këtij viti në Kanada. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jemi të Zotit dhe ai do të kthehemi. Në vitin 1964 ajo mbaroi fakultetin e mjekësisë nga Fatma Medical College i Lahorit. Pasi punoi në vende të ndryshme, ju hapën rrugë për të bërë një karrierë të mirë, por njëkohësisht kërkohej një mjeke në ginekologjinë e spitalit të xhamatit në Rabwa. Për këtë arsye, ajo e preferoi shërbimin e xhamatit sesa zhvillimin e karrierës së saj. Kështu në vitin 65 ajo filloi punë në xhamat dhe shërbeu shumë gjatë. Ndoshta do të më duhe të mbaj një fjalim të tërë nëse do t'ju rrëfej ngjarjet e jetës së saj gjatë që i ndodhen gjatë shërbimit, madje ndoshta edhe më shumë. Do t'i tregoj disa ngjarje. Në 64-ën po punonte në një spital, ndërkohë kishte aplikuar për të punuar mjeke në një ndër spitalet e Anglisë. Asaj i erdhi shkresa nga Anglia që ajo ishte pranuar. I dërguan edhe vizë pune, edhe biletën e udhëtimit. Gjithçka ishte gati që ajo të niste për në Angli. Ndërkohë erdhi gazeta Al-Fazl, pra e përditshme e xhamatit, në shtëpi, në të cilën lexoi reklamën që në spitalin e xhamatit që është në Rabwa duhej një mjeke, pra një femër, një mjeke. Në gazet poshtë reklamës ishte shënuar edhe mesazhi i kalifit të dytë të Mesiut të Premtuar që thoshte: nëse nuk gjendet ndonjë mjeke ahmediane, atëherë mund të pranojmë edhe ndonjë mjeke krishter. Ajo menjëherë e anuloi programin e saj për të shkuar në Londër. Edhe pse në shtëpi kishte ngushtësi, sepse ata ishin 10 fëmijë, edhe babai nuk kishte ndonjë pak shumë të lartë. Madje ai kishte marrë borxh për t'i mundsuar vajzës studimet e mjekësisë. Në këtë gjendje, që atë ditë filloi të përgatitej për të ardhur nga Lahori në Rabwa. Çfarë rroge? Se pari shkoi në spitalin ku punonte dhe e takoi drejtoreshën, ajo e pyeti se pse po shkonte në Rabwa. Çfarë rroge do të kesh atje? Fehmida sahiba i tha: ndoshta 230 rupi në muaj. Drejtoresha tha: unë të jap ty 530 rupi. Mos u largo nga Lahori. E ardhmja jote është e lidhur me këtë spital.
Fehmida sahiba tha, unë nuk po shkoj përpara, unë kam një vend pune në Angli, e kam edhe biletën, por preferoj të shkoj në Rabwa. Drejtoresha i tha, je shumë e madhe, sepse po e sakrifikon të ardhmen për hir të xhamatit tënd. Drejtoresha i dha certifikat që pohonte se ajo ishte doktoresha më e mirë e spitalit. Kështu në vitin 64 ajo erdhi në Rabwa dhe atje shërbeu në spitalin Fazle Umar të xhamatit deri në vitin 1984. Në atë kohë në spitalin e xhamatit nuk kishim asnjë doktoresh, madje nuk kishte doktoresh as në spitalet e zonës. Për këtë arsye Fehmida sahiba arriti të kujdese për shumë pacientë gjatë shërbimit të saj. Shpesh ndoste në një urgjencë në orën 2 apo 3 të natës, qoftë në dimër apo në verë. Ajo menjëherë zgjohej dhe shkonte për të parë pacientët. Madje ditën e dasmës, kur ajo ishte e veshur nuse edhe ishte ulur në skenë, erdhi një telefonat nga spitali që kishte një urgjencë. Po në atë veshje, ajo u ngrit dhe u nis drejt spitalit. Mysafirët hëngrën darkë pa nuse. Ky ka qenë shpirti i sakrificës tek ajo, shpirti i dedikimit tek ajo. Allahu dhën këtë shpirt edhe dedikuesve të tjerë. Të varfërit ndihmonte shumë, i mjekonte falës, i shoqi tregon që shpesh ndodhte që unë në mëngjes shkoja për punë dhe ajo kthehej nga spitali. Hazrat Kalifi i tretë, i Mesihut premtuar selam, atë e kishte paraqitur si shembull për Shami. Gjatë një mbledhje të shuras, pra të këshillit të xhamatit, Kalifi i tretë kishte thënë, nëse dikush dëshiron të mësojë të punojë duke qenë edhe me mbulesë, le të mësojë nga doktoresha Fehmida. Edhe Hazrat Kalifi i katërt kishte thënë që ajo ishte një grua shumë sakrificbërëse dhe shumë pak njerëz gjejnë këtë natyrë prej Zotit. Kur ajo filloi shërbimin në vitin 64, shkoi për të atakuar kalifin e dytë. Ai u lut shumë për të. Një herë gjatë një takimi, ajo i tha kalifit të dytë, dua të bëj itikaf, pra gjatë 10 ditësh të fundit të Ramazanit dëshironte të qëndronte në xhami për adhurim. Kalifi i dytë i përgjigj, shikoni pacientët e mia, unë do të lutem për ju. Ky është itikafi juaj. Pra, domethënë pacientët e spitalit të kalifit. Ajo kishte dashuri të veçantë me kalifatin. Ishte me vullnet të fortë. Hazrat Kalifi i katërt pëlqente edhe poezitë e saj. Pra, ajo nuk ishte vetëm mjeke, por edhe poete, dhe shumë poete e zonje. और सिर्फ डॉक्टर नहीं थी बल्कि शायरा भी थी और बड़ी अच्छी शायरा थी, बेसाख्त भी थी. Si poete ishte edhe e natyrshme, por edhe e pjekur. Pasqironte mirë ndjenjat e saj. 7 vëllime të poezisë së saj janë botuar deri tani. Një herë, pasi kalifi i katërt bëri hijret këtu pra në Angli nga Pakistani, ajo i shkroi 2 vargje. घर पे ताला पड़ा है मुद्दत से, उससे कह दो कि अपने घर आए. Do me thënë, përkthej me fjalë të shtrembura, shtëpia është e mbyllur me dru, thuaj që ai të kthehet në të. Hazrat Kalifi i katërt e pëlqeu shumë këtë vargje dhe tha, më pëlqeu qortimi i Fehmidës. डॉक्टर फहमीदा का ये बड़े बूढ़ियों का अंदाज से डांटना मुझे बड़ा पसंद आया. Gjithmonë këshilloi fëmijët dhe vëllezërit dhe motrat e saj, nëse doni të fitoni nder në këtë botë, atëherë krijoni një lidhje kaq të fortë me kalifatin, saqë t'ju zhduket vetja tërësisht. Doktoresh Nusrat Jahan sahiba, e cila tani po shërben në spitalin e xhamatit, thot Fehmida sahiba ishte shumë e përmbajtur, shumë e dashur dhe afrueshme. Në atë kohë xhamati nuk kishte mjete, por ajo shërbeu me sakrificë të madhe. Punonte me mjeshtri të lartë, ishte shumë e sjellshme dhe e butë ndaj pacientëve, të cilët nuk e harrojnë kurrë. Tani atje po punon, pra Hazuri thot, tani atje po punon doktoresh Nusrat Jahan sahiba, edhe ajo po punon me sakrificë të madhe. Zoti i dhënë asaj jetë të gjatë dhe i bekoft punën dhe i dhënë spitalit të xhamatit doktor dhe doktoresh të mirë. Këta disa doktor që shërben atje, Zoti dhuroft shërimin në duart e tyre. Duhet të lutemi edhe për doktoresh Nusrat Jahan sahiban.
Për Fehmida sahibën një gjë tjetër u i tregoje, një herë ishte bërë një garë për të thurur vargje. Duhet të shkruaje edhe emrin dhe adresën në fund. Por ajo gjithnjë tregohej shumë e përulur. Prandaj ajo në vend të emrit dhe adresës kishte shkruar Khidmat e Khalq, Likhna Likhana, Khanadari, Duae Khatma bil Khair. Domethënë janë vetëm tok fjalësh për emrin dhe adresën. Shërbyese e njerëzimit, punë, zyre, shtëpiake, kërkimtare e fundit të mirë. Këto nuk ishin vetëm fjalë bosh, por siç u tregova ishte shumë vetmohuese ajo. Dhe në këto fjalë tregoi me të vërtetë për mbledhjen e jetës së saj. Ajo punoi vetëm për njerëzimin. Edhe në shtëpi ka qenë e përkryer dhe gjithnjë synoi të përgatitej për ahiretin. Ishte shumë e dobishme për njerëzimin. Mendoi që edhe fundi i saj është fund i mirë, sepse sipas hadithit, nëse njerëzit e lëvdojnë dikë që ka vdekur, atëherë xheneti obligohet për të. Edhe ajo ishte njëra ndër to. Allahu ja ngrit nivelet në xhenet, fëmijëve u dhën të vijojnë mirësitë e saj, i dhën kuraje bashkëshortit të saj. Gjenazja e tretë është e Nasira bint Salim sahibas, e cila ishte gruaja e Dr. Akil bin Abdul Qadir sahibit, që ishte dëshmor nga qyteti Hyderabad. Ajo pra e ndjera banonte në Norvegji dhe ka ndruar jetë më 23 shtator të këtij viti. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nëna e tij ishte kushirire e bashkëshortës së kalifit të dytë. Babai i saj e pranoi xhamatin në moshën 13 vjeçare dhe për këtë arsye ai u përball me vështirësi të mëdha që në moshën e voglis. Ajo u martua në vitin 1949 me Dr. Akil sahibin, i cili ishte djali i profesor Abdul Qadir sahibit, një sahabi me sy të premtuar. E ndjera ishte shumë mikpritse, i shërbente me shpirt gjithë njerëzve që vinin në shtëpi, e përpikt në namazet, edhe tahajjudin e falte rregullisht, ishte e qiltër, e dashur, dashamirës ndaj të varfërve, edhe studiuese. Mashallah, gjithë familja e saj është akademike, gjithmonë përpiqej të plotësonte nevojat e nevojtarëve në atë mënyrë që nevojtarët të mos kenë nevojë as të shprehen. Kishte dëshirë të mësonte çdo punë. Fëmijëve u mundsoi studime të larta. Në vitin 1985 i shoqi ra dëshmor për xhamatin. Dhe për këtë arsye në vitin 87 kur gjendja vetëm po vështirësohej në Pakistan, ajo mërgoi në Norvegji. Atëherë, edhe pse ishte 60 vjeçe dhe ishte e smur nga zemra, prapse bëri të gjitha përpjekjet për të mësuar norvegjishtën. Kishte dashuri të madhe ndaj xhamatit dhe ndaj kalifatit. Gjithmonë lexonte diçka nga librat e Mesiut të premtuar alayhis salam ose nga librat e xhamatit, ose nga librat e tjerë të xhamatit. Ishte e përpikt në kontribut. Dy djemtë e saj janë doktor. Ajo ka dhe një. Allahu u dhënë të mundësi edhe fëmijëve që të vijojnë mirësitë e saj dhe të ndjerës janë ngrit nivel. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.